Shikoni, tani, problemi i shitjes pet shopeve dhe shitjes kafshëve është një tjetër problem. Ai është fakt një problem më shumë sa shqiptar, është një problem global, interesant. Është një rrjet shumë i madh, është një rrjet shumë i madh i trafikimit kafshëve shtëpiake në mënyrë sigurisht paligjshme. Ju kur shkoni të blini një kafshë shtëpiake këtu në Shqipëri, në Tiranë ose në çdo qytet tjetër, dyqani ju pajis edhe me librezën e vaksinave që kafsha ka, por nëse do dini rregullat edhe nëse do ishit një veteriner që do kishit pak njohuri, do ta kuptonin që librezat përgjithsisht janë të falsifikuara, pra mosha e kafshës është e falsifikuar, vaksinat janë të falsifikuara sepse thjesht janë stikrat e vaksinës, pra nuk është thjesht vaksina e vënë, sepse nuk mund t'i bëhet për shembull një qen të shitet ty të shitet për 4 javësh, pra minimosh 4 javore, sikur ka lindur para 4 javëve, dhe ndërkohë ka vaksina të cilët qenit nuk i bën paritur një moshë 3 mujore, nuk i bën paritur mosha 2 mujore. Tani që jam mësuar po. Se më kam duhet fix tani. Do me thënë, njëherë unë personalisht jam totalisht kunder blerjes e kafshve dhe pet shopëve, pa çka se është diçka që flite totalisht. Unë vetë kam. I pari është në fakt i bler, kur gjithmonë preferoj të them, kur nuk dinim akoma asgjë, dhe dy të tjerët janë të adoptuar, janë gjetur në rrugë këtu, njërin Tiranë, njërin Elbasan, Kolca në Elbasan, dhe janë të adoptuar. Dhe mendoj që i gjithë ideja e të blerit një kafshë shtëpiake, sikur është karrige ose tavolinë, mendoj që nuk është normale, sepse duhet pasur të parasysh që edhe qenë të ne i bëm qenë, duke marrë ujqrit që silleshin më mirë, vite me radhë dhe i zbutëm dhe do më dhëmë praktikisht ata të shkretët nuk duhet ishin fare në rrugë, duhet ishin... Në habitatin e vetë, në formën e parë të tyre, por ne i morëm dhe tani është totalisht përgjithësia jonë që ta regulojmë këtë gjë. Mendoj që jemi nga të paktet vende në Europë që nuk kemi të paktën disa shelters të cilat janë pra streha për kafshët, të cilat janë të... Për cilat kujeset shteti? Janë të gjitha. Edhe ushqimin në përparqe. Edhe sterilizimi i tyre, vaksinat që duhen bërë, është një listë gjatë, në momentin që ti merr një kafshë. Të shohë është e mirë, siç e thotë vetë, dy fëmijë të tjerë të vegjël, të themi, kafshët e tjerë dhe qenë. Po, i ke të adoptuar, dhe me thënë, ti vazhdimisht në të rritën të në social, në Instagram, me bën këtë thirje, bën për Pongon, kam parë para pak ditësh, për një qenë, akoma nuk është gjithë, po ja bëj thirje këtu, ke mundësi. Ush po kërkon një qenush, në fakt Pongo është nga të pak të qenush rrugë që është edhe shumë i sjellë shumë dhe shumë i dashur me kafshët dhe me njerëzit dhe me fëmijët, është akoma duke kërkuar një shtëpi. Kështu që në qoftë se mund më shkruani mua në Instagram tek Krista Merkoçi, kush dëshiron që sikur edhe të lërë një takim dhe të takoj si fillim, e më pas... Krista më kujton vllain tim i cili jeton në Greqi, jeton në një ishull dhe çdo mace të mundshme dhe qen që gjen atje në ishull e adopton mundësisht në Holland, në Norvegji, në nga Greqia i merr dhe. Po ama i dritën në për të gjithë botën e vështirë që është bërë tani që të gjesh familje jashtë kafshëve, po bëhet gjithmonë më vështirë. Gjithmonë më vështirë.